Platforma Liria ka emër ka publikuar video në radhës ku ushtari UÇK-s përparim curri me emocione rrëfen për kuptimin e uniformes që kishte për të si 20 vjeçar, kur ju bashkua luftës për liri për humbjen e 6 bashkëluftëtarëve të tij, si dhe momentet kur u kthye në shtëpi. Videon me këtë rrëfim emocional ka publikuar trajneri njohur i judos Driton Kuka. Ne vazhdim shikues të ndëruar të ndjekim pjesë të kësaj videoje, ndërsa të plot mund ta ndiqni pas këtij edicioni të lajmeve. Jam bashkangjit në rollet e ushtrisë lirimtore të Kosovës si një 20 vjeçar, edhe s'kam besu kurrë në njët që dal edhe që gëzoj. E kena pos ka... Edhe kena thonë gjithë njënë, nëse unë s'më jevroj vetën, e merë që t'fishe këti edhe më bronë. Vesh më së më le në durë të armiku. Ofenziva e 15 shtatorit, dobratin vitin 98, ati fshati t'i dojnë ka qanullu, ka një ofenziv e të mërshme, që i kom pos 6 shuk, 6 luftar, vrom, gjashtit, edhe mas i kanë vro, ju kanë shku, i kanë vro për zdyç, ju kanë lënë plëm. Dhe nënë, kur i kene mledha ta ushtar, i kanë posë edhe trutën, tuk, qita. U dosh mi mledh me dur, me i bo tub, nësë na shku me sëllmu kërkan. E mu krazu na, si qlirimtar të venit, me agresorin, që në ka prejë, në ka masakruë, vishë të nëmë dudhë. 100 herë më falë zoti, prap isha shku. Kur ka përfundu lufta, nuk kanë ditë shpisë temë për mu, nuk kanë ditë kur gjëmë. Dhe nuk kanë një o vra, o plagu. Kur e të shpia, këm kërserë, baba më ka qelë derën. Unë më konë me mikërë, këmë posë mikërën e madhe, edhe më ka bu kushi. Pashoka së pëmë gjë, edhe e kanë shukom. Këmë pa pashoka, unë jam, jam i të nona, si nona mo, kur jam hinë mrena e mungjë, ja kanë isë më mprekë edhe më msho, komve. Thash, non, tha e vrokun, thash, oj, non e ju, bras, grifës jam. Thash, më su pëmara kisë, thash, më ka pështu zuti.